Mes miqtë e Supersport, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Qemal Stafa me këto pamje të drejtpërdrejta, ku sonte do të jetojmë së bashku këtë sfidë mes Tiranës dhe Teutës. Sulmues topi. S'e prek askush të dalë në rrjetë. Minuta e tretë. 1-0 Tirana. Gentian Muça në mos gaboj. Ka topin në dorë Gentian Muça. Është ai që mund ta ketë prekur i fundit. Në udhën drejt rrjetës sa mirë e fillon Tirana. Festë të tifozëve. Vjen krosimi. Si lart me sulmues, ka dalë Frashëri, largon kërcënimin. Vjen një goditje dhe çfarë shansi! Skuadra durrsake për pak e çoi topin në rrjetë. Çoi krosimin. I Hodës ishte. Kjo mundësi e shkëlqyer, një për një me Stivi Frashërin, çfarë pritje ka bërë Stivi Frashëri? Viktor Kuka, kish shansin ta barazonte sfidën. Super Stivi Frashëri. Bakaj. Krosimi i Bakajs tek portieri dhe 2-0! 2-0! Ka pritur dhe ai te goli! Dejan Karan! 2-0, dy qendërmbrojtësat, Filip Muça dhe tani Dejan Karan. Çojmë Gilman Likën. Gilman Lika, krahun e ka tani. Rregullon bukur të driblim, pastaj nuk i del i fundit. Slavko Lukic mirë. Krosimi mes rrëmujës, janë 3, 3-0 Elis Bakaj! Jo është lart, lart dora e gjyqtarit. Edhe Elis Bakaj është dakord me asistentin. Ta shohim përsëritjen. Kjo goditje pastaj. Sa pranë i afrohet golit skuadra e Teutës, dëgjojmë në sfond dhe tifozët e saj. Shumë lart topi në shtëpi të dytë. Ka dalë Moçka. Goditje potente. Jo në kuadrat, pavarësisht gjithçkaje. Topi është mes rrëmujës të shikoni. Në duar e ka Stivi Frashëri. Majt. E gjithë mare e bukur, çojmë. Krosimi i shtyllë parë dhe Fukui nuk mbërrin. Bakaj. E duke pikërisht aty. Goditja dhe në shtyllë është përplasur. Dhe të vetë. Qendrore, pa problem për portierin. Shpëtim Moçka. Të dhe ky top. Provon ta gjejë hapësirën Bruno Dita, e gjen, topi devijohet dhe kjo mundësi e shkëlqyer, goditja e Kotebellit, përsëri Stivi Frashëri. E mbyll këtu gjyqtari. Fiton Tirana 2-0. Tjetër humbje jashtë shtëpisë për skuadrën e Teutës, ndërkohë që Tirana më në fund rikthehet tek fitore, një fitore shumë e rëndësishme për bardheblutë.